Shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër. Radio Rilindja. Bujar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjeta, Lush. Mirëmbrëma nga unë Bujar. Mirëmbrëma të dëgjuesve tonë. Mirëmbrëma dëgjuesve edhe gjithë atyre pra që janë duke na dëgjuar edhe duke na shikuar, sepse sonte do ta kemi një temë shumë interesante ku do të bashkëbisedojmë për një ditë shumë interesante. Iniciatori i këtij eventi të madh e keni pra këtu, Bujar Shala, njëjtën kohë edhe nën kryetar i rjetit profesional shqiptarëve, kryetar, edhe punën e rjetit për shembull kur e kanë fillu ka dale dhe pastaj kanë marrë iniciativa të mëdha. Njëra ishte 17 shkurti 10 vjetori i pavarësisë Kosovës dhe pastaj u bë edhe kjo ditë një ditë me të vërtetë e madhe. Vitin e kaluar kemi kaluar shumë bukur edhe normal që edhe këtë vit do të jetë edhe më bukur. E tash Bujar, duke filluar së pari, si kalove pushimet verore? Pushimet i kam kaluar shumë mirë. I kam kaluar në Shqipëri. Edhe është gjithmonë mirë atje, sidomos paktën e di një gjë që sigurt kur je në Shqipëri është që koha ka me kene mirë. Kështu që plazh, pushim, qetësi me familjen, edhe ka kanë tamam një periudhë rikuperimi shumë e mirë. Tash na kthye edhe herë mrapa në Norvegji edhe fillon sporti edhe herë si përpara, rutina e përditshme. Normal tash fillon edhe jeta, rutina, jeta ndërrëndom, domethënë edhe gjithë ato që obligime që i kemi. Mirë Bujar, ne biseduam pak më herët edhe javën e kaluar biseduam edhe më shumë ku këto javë që do të kemi deri me 7 shtator do t'ja përkushtojmë ditës së 7 shtatorit, sepse është një ditë shumë interesante, sidomos për neve shqiptarët në Norvegji. Pak ta dim pak më shumë se ku kemi arritur deri tash, për shembull me organizimin, me kontributin edhe ekonomik mirë, po edhe kontributin e njerëzve që do të marrin pjesë aty, për shembull, edhe si organizat mirë, po edhe në skenë. Organizimi ka ecë bajagi mirë për sa i përket anës teknike, te pjesa artistike e programit që ka përgjithësinë edhe Koralbi, edhe Ndramën, edhe shoqata Nën Tereza në Shi, ato po punojnë me pjesë të tyne cilat do paraqiten. Programi më i detajuar për tyne ka marrë do shfaqet pak ditë para ditës shqiptare. Për sa i përket ftumëve, kena qenë disa ftesa si në Shqipëri, në Kosovë për pjesëmarrje, si jo rrallë herë përgjigjet vonojnë marrë dhe nuk kena asgjë deri tash të konfirmuar konkretisht, por besoj që ose mos sa shpresoj që të kena disa prej personave që janë ftuar që na ndërrojnë me pjesëmarrjen. Nga Bashkia e Oslos na ka konfirmuar pjesëmarrjen në kryetarja, që do marrin një fjalim me rastin e ditës. Për sa i përket organizimit, do jetë pak a shumë në të njëjtin stil që ishte vitin e kaluar, me disa ndryshime të vogla, që shpresojmë ndryshime për më mirë, sepse një organizim i tillë kërkon shumë energji, kërkon shumë njerëz, kërkon edhe shumë lek, që nuk është para rëndësi. Unë jam alert se sot mora një konfirmim formal për policisë në Oslo që çdo gjë është okay. Domethënë kanë vetë këto gjërat e fundit praktike që do rregullohen në këto, por suvenirët edhe gjërat sikur ishin herë tjetër, ato janë porositë në Shqipëri. Ato besoj kanë marrë nga fundi muajit. Dhe unë shpresoj që këtë vit ta kena kohën pak më të mirë se vjet, sepse vjet filloi pak me kohë të keqe fillimi i ditës, edhe mandej u rregullu koha. Koha besoj ka të bëjnë shumë edhe në suksesin e kësaj dite. Një ndër situatat që jena halan në vlerësim për me pas se qa do bëjmë, ka të bëjnë me numrin e aty në të teltave që do kena. Kena pas disa kërkesa ndryshe nga vjet që kanë ardhur njerëz dhe na kanë kontaktuar që a munden na mendaj në telt. Edhe është një gjë që është gjë shumë e mirë. Na mundohen me i kriju mundësi të tanëve
është një gjë, sepse ky organizim është një organizim vullnetar dhe të gjithë ata që kanë interes, shfaqin interes edhe kanë dëshirë me kanë pjesë e kësaj, mundën me kanë pjesë. Mirë po, edhe vjet i kena pas falas, edhe si mjet po ashtu teltat janë falas, mirë po ky projekt ose kjo iniciativë që na kena marrë është iniciativë që kërkon një financim bajagit madh. Edhe ndoshta vitin tjetër duhet me gjetë edhe ndoshta një formë tjetër si me financu këtë përveç vetëm anës vullnetare, edhe ndoshta për shembull dhanurit e teltave mund të jetë një prej atyre. Si vjet do të thonë nuk paguën. Nuk si vjet ata që morin pjesë që janë done për shembull kush ku ka me nejt nuk paguën kurrë, mirë po me siguri vitin tjetër për të mbuluar ato shpenzimet është me do e mos paguhet diçka. Pa dyshim është për ata që na kanë kyç ndoshta pak me vonesë në program tonin, bëhet fjalë për organizimin e ditës shqiptare, mbahet domthonë në njëjtin vend, mbahet jashtë, se përmendë motin, domthonë ka të bëjë pak me benshi, i njëjti vend. Çadrat domthonë apo tentet që do të jenë aty. Gjithçka do të jetë falas për ata që të prezantojnë, por vetë organizimi kushton lek, domthonë gjithçka do të financohet sepse përveç policisë ndoshta që bojnë punën e tyre do të jenë falas, gjithçka domthonë që është marrë uazohet nga komuna, paguhet. Çdo gjë paguhet, edhe siç e kam përmendur më përpara, shkon tonë organizimi shkon dikun te plus minus 400.000 krona. Dhe këto janë vetëm detyrime për tipit Securitas, rojet, domethënë vaktat, janë tipi domethënë komuna, skena, pajisjet, çdo gjë, kurse të gjithë ata që punojnë aty, të gjithë ata që kontribojnë aty, tan ata që ndihmojnë me pastru, me bërë çdo gjë, domethënë kontributi i njerëzve është falas, kërkush nuk paguhet. Edhe ka rëndësi për mua me thonë këtë gjë që kjo është domethënë e ndërtuar i baza vullnetare. Por prapse pare duhen, edhe vitin e kaluar ishim me fat që kishim disa biznesmen shqiptar që na ndihmuan edhe shfaqin gatishmërinë, të shohim edhe këtë vit disa kanë shfaqur gatishmërinë, shohim sa po mundena me grumullu, edhe pse deri tash nuk kena mbledh asnjë lek për hir të vërtetës, po edhe vitin e kaluar po ashtu ishte ditë e fundit mobilizohen edhe grumullohen, ndërkohë që përgatitjet vazhdojnë, edhe unë shpresoj që këtë vit kena edhe më shumë njerëz që dojnë me kontribu për këtë ditë, sepse vitin e kaluar shqiptarët e panë se çfarë kishte dia shqiptare. Dhe me plot gojë mundem të thonë që përveç rasteve ku ka pas nevojë për një mobilizim historik të kombit shqiptar, që kur ishte lufta e Kosovës, unë besoj që kjo do jetë padyshim, ose është më saktë padyshim rasti më i mirë për njerëz me kontribu për një çështje të mirë dhe për me realizu këtë ditë sa më mirë që jetë mujtë. Jo rastisht ne e cekëm më herët në programin ton, sepse shkollimi dhe mirëarsimimi i gjeneratave tona këtu në Norvegji do t'i mbyll rrugët e kriminalitetit, gjithashtu do të jetë një zë i fuqishëm edhe për kombin tonë shqiptar, po ashtu edhe për vetë norvegjezët, sepse jetojmë në një shtet ku domethënë duhet të arrisim e këtë mund ta tregojmë në këtë drejtim me këto domethënë organizimet sikur kjo që është domethënë dita shqiptare, sepse vjet në skenë kishim edhe disa nga ata që kanë arritur shumë në Norvegji, kishim mjek të cilët sot drejtojnë spitale në Norvegji, kishim për shembull student apo kemi një drejtoresh të astronomisë që nuk e ka edhe Norvegjia si de këtu, po ashtu kishim edhe shumë talent shqiptar tonë që prezantuan dhe motivuan të rinj tanë, gjithashtu motivuan edhe ata të cilët nuk janë shqiptar, sepse diçka shkonte edhe në gjuhën norvegjeze dhe prapë do të praktiktohet edhe një herë ashtu. Do të ketë domethënë program me siguri e dy gjuhë. Do të ketë edhe shqip edhe norvegjisht. Edhe shqip edhe norvegjisht. Dhe prezantimi do jetë në dy gjuhë, ma ky është një detaj, do kena dy prezantuese ku do prezantohet çdo gjë edhe në norvegjisht edhe në shqip. Të dyja do jenë ato. Është më rëndësi se vjet do të thonë për ata ata që nuk janë në Facebook tu kena përcjellur, sepse aty i bojmë më shumë ato vizionet edhe video edhe fotografi. Si vjet është bërë edhe stempla që është stempel do të thonë që për vitet e ardhshme sa të vjen kjo stempel edhe në komunë edhe atje ku kërkohet për këtë ditë, për shembull po më parasysh kush e organizon herën tjetër, është kjo stempla pra që do të paraqitet aty edhe bëhet si një lloj
stemple për këtë ditë është e punuar me vëmendje, është e punuar me domethënie, me gjitha ato e shihni pra mbrapa atje bujorët me tushit pra është stempel që është e konfirmuar prej organizatorëve edhe për shtetet që vlen kjo. Kur është kjo, është dita e shqiptarëve çdo vit. Fillojmë e bëjmë edhe një promovim të kësaj stemples pra këtë vit. Është shumë e rëndësishme. Bujar, ne biseduam pak skena është aty normal për skenë edhe teltet janë të rezervuara. Edhe që po thush nuk ka halos ka i asnjë lek, gjitha sent kemi rezervuar, është tipik shqiptare për shembull, edhe pushimet verore kur i bëjmë, i rezervojmë edhe biletat edhe gjitha, edhe që si kemi lekt kur vjen koha fundit ja bëjmë diçysh edhe shkojmë edhe në pushime. Për ato kemi ngjene ato sene. Mirë po në skenë me siguri do të ketë një program. Kush e ka organizimin për këtë program? Programi është i ndam në 3 pjesë. Një pjesë e programit është kori koral nga Drameni, cilët ato kanë marrë një program për rreth nuk kemi sigurt për momentin, por diku te 1 orë gjys 2 me këngët e tyne edhe repertorin e tyne. Po ashtu ka me kanë edhe një pjesë besoj rreth 1 orë nga shoqata Nën Tereza shi me grupin e valltarëve ku ato kanë disa valle tyne të cilat do paraqesin, plus kemi edhe disa prezantime pak a shumë në stilin e vitit kalum, do kena disa fjalë përshëndetëse janë në kryetarja bashkisë që do vinë, shpresojmë që na vinë dikush nga ambasada jonë, që edhe ato do të kenë mundësinë të përshëndesin publikun, dhe besoj që rreth 3 orë plus minus do të jetë programin skenë 3-4 orë max. Dhe pjesa tjetër do jetë domethënë ditë e hapun me panajiri hapun. Ka shumë rëndësi që njerëz të jenë herët aty, mos të vinë me vonesë kur programi ka vazhdu, sepse orari për kur do flasin në tjerë në kryetarja e bashkisë është i caktuar, disa gjëra të janë caktuar dhe programi do të fillojë në orën 12 ose 1, do ta nxjerrim në informacion, po besoj në orën 12. Në orën 12. Në kur e mendoj, do të fillojnë se në orën 1 është kryetarja. Në orën 12 do të fillojnë, kështu që njerëzit do të jenë sa më herët atje. Organizimi hapet zyrtarisht qysh në orën 10. Dhe ka rëndësi që pjesëmarrja të jetë sa më e madhe, sepse një organizim i tillë ka sukses kur ka njerëz. Ai shesh do të mushet. Edhe unë i bëj thirrje edhe herë sikur herë tjetër që të tanë shqiptarë që kanë mundësi me ardhë nos la ditë të dalin. Kush ka mundësi me vesh një veshje kombëtare, atëherë është dita. Vetë fakti që njerëz të marrin pjesë edhe kush ka mundësi vesh veshje kombëtare është gjëja më e bukur. Edhe i tham tanë shqiptarëve që nëse kanë mundësi me e marrë dhe një shok ose një shoqë ose një mik norvegjez që kanë. Aja është domethënë suksesi më i madh i kësaj ditë, sepse dita shqiptare nuk është dita që ne shqiptarët me diftu vedit kush jena. Dita shqiptare është që ne shqiptarët në Norvegji me diftu se kush jena këtu. Edhe ka shumë rëndësi që norvegjezët të jenë pjesëmarrës sa ata ja ditë. Edhe më mirë se sa ne që i kena miqtë tonë me iftu ato, nuk mundi të thonë. Sa për t'i ofrojmë norvegjezët do t'i kemi edhe në Bregdetin ton pastaj. Po sepse do të kemi ndonjë agjencion edhe më i mirë se sa ata që shesin biletat apo hotelet atje në linje, ne mund të bëjmë një prezantim. Kishim një agjencion në realitet vitin e kaluar ku në tendin apo në teltin e tyre kishte edhe më shumë kurështar nga vetë norvegjezët që pyesnin për dhëun ton. Domthonë jo për ne si shqiptar që jemi këtu në Norvegji, po pyesnin për trojet ton atje, se ku mund t'i kalojnë pushimet pas miri, ka vende malore, ka det, ka diçka kështu, edhe ne ishin atë moment me Recepin duke bëjë intervistë, ne u larguam që ju dham pak më tepër hapësirë atje që të vazhdojnë bisedën tyre për agjencionin. Nuk më kujtohet emri i agjencionit që ishte pjesë e vjetë që kishim këtu, ata ishin nga Vendinja. Ata ishin nga Balfin. Po.
Mirë, ja këto informata për shkakun që kemi është shumë e rëndësishme për ata që nuk kanë qenë vitin e kaluar, edhe kanë dëgjuar dhe dojnë të marr pjesë këtë vit, por tash është edhe shanse për ata që dojnë të marr pjesë për shembull në recitim ose në prezantim diçka, duhet sa më shpejt më lajmëru tek organizatorët, edhe ata për shembull që janë tek tendat aty, ato më me që edhe shpërndan edhe janë e din kush ku ka menet aty me siguri për aty me numrave se ndoshta mund me pas pak më shumë se vitin e kaluar. Mirë, po është më rëndësishme se të njëjtën ditë për shembull, në njëjtën ditë është e njëjta ngjarje se vitin e kaluar, është edhe dita shqiptare, po është edhe dita e ushqimit norvegjez. Mu në anën tjetër atje, përmas shtëpisë së komunës, domethënë Rådhusplassin atje, është me mija njerëz vinë atje për shkak të traditës që e kanë çdo vit, për shembull mat festival të tjerë ajo. Kështu që duheni me ditë se atë ditë kur vini edhe me makina ose me çka do të jetë të vini pak më herët për mi parkue me rregullu gjitha ato, sepse është tërmbushur, domethënë qendra e Oslos, speaker sypa para parlamentit krejt ajo se është një ditë shumë e madhe edhe për Norvegjin për këto ushqimet. Mirë, po është ajo dita jonë që ne do të jemi aty. Është më rëndësi pra që dim edhe që tha Bujari pak më herët, nëse sa më shumë ftojmë norvegjez, është edhe më mirë se tregojmë trashëgiminë tonë, kulturën tonë, edhe ato suveniret, mos harroni, është prioritimi i parë që është për suvenire është për norvegjez. Për shembull, nëse vin ata shokët e tu ose shoqet, vjen aty edhe vetë merr suvenirin, ja dhuron për shembull që ta ketë një memory të shtëpia aty prej trashëgimisë shqiptare për shembull ose në simbol interesant. Veç me përforcu këtë që tha Lush, vitin e kalum suveniret janë shpërndarë, sikur të shpërndarë në këtë vit, por mundem me thënë që këtë vit të shpresojmë që pjesa më e madhe aty që të marrin suveniret jenë norvegjez dhe jo domosdoshmëri shqiptar. Vitin e kalum ne unisme me dëshirën e mirë që njerëz do marrin atë që kanë nevojë, por ajo që vu me re është që pak a shumë 200 kg suvenir. 200 kg suvenir janë zhduk, mundem me thonë, me një kohë të rekord, sepse njerëz doshin me marr për nanën, për babën, për motrën, edhe ajo që merr të keq, sepse pjesa më e madhe aty që i morën ata suvenire ishin shqiptar. Dhe jo se ka gjatë keqen këtë mes, por në ato suvenire kena qef mja, na flamurin e kena në shtëpi tonë. Na flamurin nuk dona një flamur ekstra. Bujar, ishte kënaqësi vitin e kaluar, nuk e mbajmë emrin e tij, një shqiptar këtu në Oslo, banon në Oslo, banuesi Oslo, solli disa libra dhe i shpërndau, domethënë edhe për ne shqiptarët, por shpërndau edhe për norvegjezët dhe ja shpjegonte shumë mirë norvegjezëve, sepse librat ishin në gjuhën shqipe. Ti dërgosh, ti dhurash një libër shqip, për norvegjezin është pak problem sepse ai nuk e kupton. Po kishte raste ndryshme ku vinin, pyesnin edhe merrin librin sepse tani kanë zgjeruar shoqërinë. Thotë po e marr librin sepse do ma lexon fshiu im, sepse kemi hyrë me damje shumë shpesh dhe do ma përkthen librin edhe falenderoj, domethënë në atë rast. Mendoj që edhe ne, nëse kemi diçka vet nga shtëpia, që kemi pak të tepër, nëse kemi 3 flamuj, nuk kemi nevojë të kemi 3, po të kemi 2, mund ta marrim me veti, ta sjellim aty, t'ia dhurojmë, sepse kemi mundësi ta takojmë në norvegjez që dëshiron ta ketë një simbol kombëtar tonin, edhe kështu pse mos t'ia dhurojmë edhe ne. Ai ishte domethënë paketa për 200 kg është më që u zhduk për shumë shpejt. Unë ishim aty më prezent dhe pa me sytë tonë, sepse shumica e shqiptarëve tonë jemi kështu. Domethënë morëm për gjithë familjen. Një kapel, një majs, një stilograf apo diçka tjetër. Kështu që ndoshta nuk mbetin për fund më tepër diçka për nuk them vetëm norvegjezët, ne kemi edhe komunitete të tjera që na vizituan, ne kemi edhe turistë nga Kina, po cilit ishin ata që për shembull u futën valle me neve. Ju erdhë shumë interesant dhe kërkuan që të jenë pjesë e vallës bashkë me ne, me grupin e vallës Shqiponja, kështu që ishte kënaqësi domethënë që
Mendojmë ta vazhdojmë me ata sepse Oslo është e mbushur me turistë. Ndoshta parkingje nuk kemi mjaft, po turistë kemi shumë. Është më rëndësishme cek se për shembull këtë vit keni mundësinë edhe ti takoni lojtarët për shembull që luajnë në elite serien të Norvegjisë të futbollit, në ekipet sigurisht është Vålerenga ose Star ose këto ekipe që janë për shembull në top elitën e Norvegjisë shqiptar. Keni mundësi të takoni njeriu për shembull që është personal trener më i miri në Norvegji, është Argjenti Vror shqiptar i cili edhe fitness. Është punon me fitness, do të thonë me Ivo organizatën edhe e ka edhe Ivon e vet, edhe ai për shembull për ata që kanë dëshirë për pyetje të ndryshme, për fitness, për sportin e kemi aty, kemi advokat që do të prezantojnë aty, kemi shkrimtar që do të jenë aty, kemi mësues që do të jenë aty, mund të takoni plot njerëz, për shembull afarista, Radio Lindjen, shoqatën, qendrat fetare, e shumë gjëra interesante, për shembull që të njoftoni sa më mirë, sa më shumë edhe ne të njoftohemi njëri me tjetrin dhe të dimë më shumë. Klube sportive për shembull me renome, sigurisht Rilindja për shembull që arrin suksese edhe çdo ekip për shembull çdo lojë që kanë. E kështu me radhë mund të njoftoni aty edhe normal të njëjtën kohë edhe të informoni për shembull se çfarë institucione, çfarë organizata shqiptare janë në Norvegji. Do të vinë organizatat nga Kristian Sandi Lobi, do të vinë nga Drameni për shembull, do të vinë studentat, rinia shqiptare, organizatat e korit, për shembull Alp Korit që do ta kenë edhe për organizimin e skenës. Do të kemi musafirët nga Kosova, sa e di unë për shembull një grup që ishte vitin e kaluar këtu me gitare, është një band nga televizioni KTV, nëse nuk e ose Klan TV, as po di njëra për atyre. Edhe ata. E kështu që është shumë interesante edhe për ne mirë, po është shumë interesante edhe për norvegjezët, pra me po që ajo kultura trashëgimi jon është në këtë mënyrë dhe vazhdon më tutje. Mos folim pra për dyqanet që i kemi me produkte vendore në Charlottenberg edhe në Svinesund, ku do të jenë të dyta aty, edhe Adriatic Stive edhe Balkanbuten. Mos bëharoj edhe diko mirë, po do të jenë plot aty, ndryshme çast shumë organizata shqiptare ka të regjistruara në shtet, mos harrojmë pra, që ata do të prezantojnë aty. Ajo është e jona. Mirë po, që është pika më interesante para se të dëgjojmë një pikë muzikore edhe pastaj të kthehemi te tema tjetër e politikës norvegjeze dhe zgjedhjeve, është më interesante që është për shembull është që kontributi që është ekonomik. Do me thonë ajo mbështetja ekonomike, ajo është më e vlefshme tash për tash për organizimin dhe për vetë organizatorët. Këtë këto që e përmendi Bujari dhe na që po folim, janë pare që duhet mu pagu. Për para, për shembull duhet me pagu vendin, duhet me pagu skenën që ndërtohet aty, duhet me pagu gjitha tendet aty që janë, sigurimin duhet me pagu, e kretë këto janë një shumë bukur e madhe, e kështu që vitin e kaluar u përgjigjen plot, i falenderojmë shumë ata, unë në emër këtu mas e kom edhe Bujarin, mirë po si vjetur shumë rëndësi pra që ma shpejt ata që kanë dëshirë me kontribu dhe ata që kanë kontribu dhe vitin e kaluar, mos të hezitoni pra që sa ma shpejt që mund deli dhe diçka pak ma e mirë, për shembull për kësaj pagesë, se nuk mundet për shembull 3-4 vetë me pagu këto, me ardhë 1000 vetë aty me nejtë, për shembull se ajo atëherë nuk ja vlen, atëherë nuk është dita e shqiptarit, atëherë është dita e Bujarit, ose dita e Nexhatit, ose atij tjetrit. Atëherë s'mundu me qujt në dita e shqiptarëve, sepse për me konë dita e shqiptarëve duhet me kontribu. Secili që ka mundësi me kontribu. Dikush me një shumë të vogël, dikush me një shumë të madhe, mirë po është me rëndësi. Nëse jo, atëherë përfundon kjo dhe atëherë s'kemi bë kurgjë, atëherë nuk kemi arrit kurgjë. Ajo që ka rëndësi më thanë është që vjetë u bë fal kontributit disa biznesmenëve shqiptarë që unë emrat e kam përmend, edhe janë shumë të nderuar për kontributin që kanë dhënë. Unë shpresoj që të kena kontribut edhe këtë vit, ndërkohë që ka shumë rëndësi më thanë që me njohuritë tona për shqiptarët në Norvegji edhe në Oslo kryesisht, ka, e them me plot gojë që ka mjaftueshëm shqiptar
që munden me kontribu. Dhe kur them mjaftueshëm shqiptar, flas për biznese shqiptare. Dhe ndoshta po dash me ken arrogant ose me ken shumë direkt, do kisha thënë, nuk është çështje a kanë mundësi, as kanë mundësi, është një çështje shumë e thjeshtë. O don, o s'don. Dhe kur bëhet dita shqiptare, tan kanë qef me ken aty sa është bukur me kalu bukur, por ajo pa parë nuk bëhet. Pa parë nuk hy pas hoxha në minare. Kështu që ka rëndësi që tan që kanë një biznes dhe kanë mundësi me kontribu, se dojnë me kontribu më saktë, mundën me kontribu sepse kena nevojë për ata dhe bëhet tamam dita shqiptare dhe mos mesin kështu si thati që ti jenë një grup i vogël 4-5 vjeç ose maksimumi 10 vjeç që majnë peshën e tonë kësaj, sepse më dhejna fillon edhe bëhet një diçka që, okej, ato që kanë kontribu një herë, e kanë bëjnë një herë, por nuk është të thonë që ta bëjnë çdo herë, sepse po dyshim sa më pak persona jetë, aq më rënd bjen për çdo person. Ndërkohë që, siç e tha ti vetë, tonë të organizimet që bëhen tani janë gjëra do paguhen edhe ndërkohë nuk kena mbledh asnjë lek, domethënë praktikisht nuk kena mbledh lek. A pagesa o bë për shembull dhe këtyre sene se duhet mos siguru ato, se mos më siguru nuk mundem i pas. Normal, edhe atëherë lind pyetja, okay, ç'a duhet me bëti? As duhet me bëti ditën shqiptare se sikur të ishim nis nga paret që janë grumulluar për momentin, nuk ishte dash me bë asnjë porosi, as kur gjë, as ndërkohë që gjanat janë porosi, gjanat janë bë, edhe vjen një moment që okay, ç'a të bëjmë? Domethënë, ata anullojnë vetëm se s'ka lek, edhe mu më duket turp e faqja zez, që dita shqiptare mos më bë për lek. Unë do kisha qenë shumë do e kisha pranuar shumë më kollaj me thënë që nuk bëhet se nuk e hapin leje. Por shqiptarët që i kene proslu të lviz me Mercedesa, BMW, Audi, ku ta diun, makina më e lirë i milion kruna, dhe nuk kanë 10.000 kruna me dhënë për ditën shqiptare, nuk ja vlen. Dhe ka rëndësi kjo ka të bëjnë me sensibilizimin e njerëzve, domethënë në atë që thash pak më parë, ne nuk detyrojmë askën, por mos thojnë skena. Dhe duke mos fol, unë të paktën që është viti 2 që merrek me gjë, duke mos fol, unë arri me kuptu, unë të paktën e kuptoj në atë formë që nuk do na me dhanë. Edhe okej, është fair enough, por nuk ka problem asgjë, por rezultati i kësaj është nëse nuk mbledhen lek për me mojt këtë gjë në forma vullnetare dhe me dëshirë, atëherë na rrezikojmë që vitin tjetër kemi mos më bë më. Edhe unë do kisha pas qejf që ne në këtë fazë që jena na me diskutu më shumë si do na me bë, ç'a do na me bë, se sa me diskutu mjetesën, se është një gjë që e lekve. Edhe më është mundë me thonë që në kontekstin ton leku nuk është kur problem se na ton kena lek, ton harxojmë lek, por ahera parë që kena mundësi me pas me dhanë lek për një çështje, një identitetit ton për shembull. Edhe kjo ka rëndësi me thon shumë, bëhet fjalë për unë jam u flas kryesisht për biznese shqiptare, nuk flas për personat privat, sepse një 500 krunësh ose 1000 krunësh me shumë dëshirë, shumë faleminderit për tyne, por nuk është ai që as na çon pesh, as na rregullon pesh. Domthonë, unë e kuptoj dëshirën, se mua edhe duhet me thonë, mua kanë kontaktuar shumë persona që kanë thënë kam qejf me dhënë si mas mundësi, s'ku ta di 500 kruna, 1000 kruna, unë kam thënë faleminderit, por nuk është domthonë si me të si pate, nuk është ajo që është problemi jonë. Problemi jonë është se flasim për shifra deri në 400.000 kruna total buxheti i kësaj gjaje dhe nena duhen njerëz që kanë mundësi me kontribu me 10.000, 15.000, 20.000, 5.000, domethënë shifra që bëjnë diferencën. Dhe biznese shqiptare që munden me kontribu me shifra të cilat e theksoj, i ulen edhe në skat, sepse është reklam. Ashtu desha të them unë në realitet sepse ka të bëjë kjo shkon gjithçka përmes një organizate. Po. Që është e regjistruar në shtet. Është regjistruar në shtet, kalon te numri i llogarisë i cili është i regjistruar, çdo gjë raportohet dhe është domethënë një diçka e cila është shumë transparente në këtë pikë dhe edhe ato bizneset, ato lek që japin pjesën më të madhe i shkarkojnë në taksa dhe unë do kisha dashur që i bëj thirrje tonëve që kush ka dëshirë me kontribu. Gjithashtu do të kenë mundësinë ta kenë marketingun e tyre, sepse nga viti i kaluar ato ishin në 2 panelet që ishin dy anët digjitale dhe shënonin gjitha emrat e firmave apo biznes ndërmarrjeve që kishin shqiptarët, domethënë për sponsorim e sipër të organizimit të vjetshëm. Kështu që domethënë dy herë diçka i vjen kjo punë. Po dyshim. Një merr i kthehen një pjesë e madhe e lekëve në taksa, domethënë si ndërmarrje që është. Gjithashtu do të jetë domethënë si sponsor
I shfaqur në ato panelet apo në ekranet që I kemi në djanë të skenës. Ashtu, pa dyshim. Edhe ajo që ka rëndësi është sepse unë mund me thënë me plot gojë, vitin e parë mund ta kam pas rezerva për sa I përket edhe informacionit, sepse normal është hera e parë edhe shumë gjëra mund të kenë harruar me informu, por të paktën sot mund me thënë në plot gojë se që nga viti I parë, që nga vjet, edhe deri më sot nuk mundet kush me na thonë nuk kam ditë gjë. Se vjetun e kam dhënë shpesh herë nuk kam ditë gjë, pse s'na keni thonë pse nuk na keni informu kurse tash unë besoj që edhe nëpërmjet radios tuaj falemndes, po edhe nëpërmjet domthon rrjeteve sociale, për më shumë vetë organizimi I vjetshëm ishte prova kësaj, që sot shqiptarët e dinë që është bëhet dita shqiptare. Ato e dinë që është nevoja për me kontribu dhe e dinë që na jena të hapun për çdo kontribut. Në ana tjetër, na nuk mund t'i detyrojmë mirë, se kjo është një diçka më baza vullnetare, por ti e tha shumë mirë Alush, bëhet dita shqiptare në Manhattan, bëhet edhe dita shqiptare në Oslo. Ky është rezultati. Është një që thashë një eveniment shumë I madh, shumë I mirë, se këtu mundëm, këtu I tregojmë, domethënë trashëgimin, kulturën, këtu I tregojmë organizatat që kemi këtu, I tregojmë individat me suksese të mëdha që janë këtu, I tregojmë punën për shembull se ç'a është shqiptari, kush është shqiptari. Sidomos tash për shembull që ka edhe shkrime këtu, sidomos në Facebook edhe në rrjeta të tjera që po na shohin këtu për shembull që ka kur mësoj përket Bregdetit e dim që shumë norvegjez janë të ardhur e janë të shku kanë qenë në Shqipëri për shembull Bregdetin ton. Pastaj besa kanë filluar në Kosovë nëpër male. Po ashtu edhe në Maqedoni për shembull nëpër liçenet e Ohrit, Strugës e këto me radh. Tash ata po informojnë, po udhtojnë, po kjo është ajo rruga, kjo është promovimi më I mirë I shqiptarisë, promovimi më I mirë për neve për Norvegji këtu, ku mundem me tregu se kush jemi çka jemi. E sidomos ne që më e mira që është ne njoftohemi edhe më shumë njëri me tjetrin, sepse Norvegjia është 3500 kilometra e gjatë. Edhe tash ne kemi shqiptar, shumica jetojnë në pjesën e Oslos, për shembull në Rrethin, mirë po ka edhe plot shqiptar që jetojnë në vende të tjera ka 500 kilometra e 600 e 1000 besa. Edhe kur ata kanë dëshirë me kontribu, për shembull ata vinë për atë ditë, jo me aeroplan, jo me makinë, me diçka, kemi shqiptarë edhe prej Suedisë që vinë, që kemi për shembull një numër dikun ja 50.000 janë atje, s'po di sa, për shembull edhe ata kanë shpreh interes me ardh, edhe me marr pjesë, mirë po edhe me qenë musafir në atë ditë këtu, ajo është për shembull krejt vullneti edhe kënaqësia. Mirë, po krejt këtu nuk mundun me mbulu 3-4 vjet. Ajo është më e rëndësi. Pra atëherë për ta mbyllim këtu për këtë premtes, edhe premtet tjera do të bashkëbisedojmë edhe më shumë, edhe do të kemi edhe disa pjesëmarrës që do të marrin pjesë aty edhe në skenë edhe në program. Ta thojmë kështu që e para që është për shembull, nëse e një dikon ose ki mundësi ose mundesh ti vetë me kontribu për shembull ekonomikisht, ajo është më e rëndësishme. Fokusi më I madh është aty që këto pagesa që janë bërë pra të fshihen, të eliminohen, që të akumulohen krejt këto për një herë, edhe pastaj organizimit ato tjera të vinë një mas një, se ndoshta jo vitin tjetër të vjen ty rendi për shembull me bë organizimin ose me qenë aty 5 mars ose me mojt atë pjesën. Kështu që ata që kanë mundësi ose din dikon mund ta njoftojnë sa më shpejt pra që le ta bëjmë organizimin shumë bukur, edhe ti ndihmojmë, kontribuojmë pro ekonomikisht sa më shpejt, duke filluar që tash. Telefonat janë të hapur atje për organizatorët, stemplin e kemi bue, shihni atje për shembull ata që në Facebook e shohin stemplin që është e aprovuar në shtet. Kjo është stempla për shembull që është ditë shqiptare në Norvegji. Kur e shohin këto për shembull e dinë që kjo është fest që po organizojnë shqiptarët. Si Turbani që e ka India, edhe na prapë bëjmë, na ka ardhur rasti. E ka shumë shtete të tjera të vendeve tjera që jetojnë këtu, nuk e kanë arritur, ne e kemi bu. Kështu që mos hezitoni, sa më shpejt të ndihmojmë për shembull njerëzve që mos jenë vetëm 3-4 vjet bari kësajna. Atëherë ne dëgjojmë pak muzikë dhe kthehemi pastaj temës tjetër, zgjedhjet që do të jenë zgjedhjet për shembull me 9 shtator. Menjëherë mas 7 shtatorit është shumë e rëndësishme. Normal që bujari merr pjesë aty edhe si kandidat, mirë po do të na tregon edhe se kush mundet me votu si bo zgjedhja kështu me radhë.
Deri atëherë dëgjojmë pak serenata ose shansone të bukura shqiptare dhe pastaj kthehemi shumë shpejt me Bujarin në studio. Kthehemi, keni përshëndetje Bujar këtu prej shoqatës Nëna Terezë dhe kryetarit Azizit, pra Aziz Gjini, i cili thotë ne jemi me ty dhe do të mundohemi të kontribuojmë në atë mënyrë që kemi mundësi. Falenderojmë shumë për ja, këto janë veç fillimi. Kjo është fillimi. Tash kthehemi temës tjetër. 9 shtatori është një ditë shumë interesant Bujar, ti përveç se je ekonom i partisë që është në qeveri, domethënë djata Höyre, i tër partisë, kjo është shumë e rëndësishme sepse shumica nuk e din, kujtoj veç është ka emrin Bujar Shala, edhe kur gjë më shumë. Bujar Shala domethënë është një ekonom i cili e mban evidencën e ekonomisë të partisë që është në qeveri e djatë e tër partisë, jo të Oslos ose në vendin tjetër. Mirë, po në njëjtën kohë është edhe kandidat për pjesën e Oslos që quhet Ameruda. Alna, do të thonë Alna, te Alna Bryja edhe e përreth Alna Brys, që do të merr pjesë normal në zgjedhje. E tash Bujari ka qenë edhe në para 2 viteve. Para 2 viteve ka qenë edhe në Salzburg atje, edhe atje në bukur arriti edhe numrat që të kandidohet atje që tjetë edhe në Salzburg, mirë po nuk u arrit kjo, tash është në Oslo, do të thonë ju që jeni në Oslo dhe keni mundësi edhe drejtën me votu, tash është koha për shembull me dalë me votu, mirë po do të bisedojmë pak më shumë se çfarë është votimi, kush mund me votu, e pak kështu ma me rëndësi. Veç Bujar tregona pak më shumë kjo dita e 9 shtatorit, çfarë zgjedhje jon edhe për çka votojmë. 9 shtator është zyrtarisht dita e zgjedhjeve lokale në Norvegji, zgjedhjet komunale, si quhen. Praktikisht kutitë e votimit janë hap qysh tash, mundet me bë forhåndstemning me votu më përpara rreth një muaj para, në shumë vende kryesore ku edhe në qendër qytetit, po edhe në shopping centra, vende të tilla, ju shihni kontajnera që kanë vu ku mundesh me shku me votu, mjafton vetëm për aq duhet të pasi kartë identitetit, edhe mundesh me votu, por pjesa më e madhe e banorëve votojnë në ditën e zgjedhjeve, është më tepër një tip ceremonie ose tip riti që njerëzit votojnë. Zgjedhjet komunale bën janë 4 vjet. Këtë vit është një situatë shumë interesante për Oslon, sepse kena një konstelacion që nuk ka kënë herë më përpara, ku ambienti, partia ambientaliste, MDG, Miljö Partiet de Grønne, edhe partia e re, po e quaj partia e re e krijuar për sa i përket FNB, FNB, do të ndaj mund bum penge, do të partia kundra bumëve. Janë dy parti të cilat në spektrin e politik të këtij qytetit nuk kanë përpara kaq polarizuar dhe kaq fuqishëm, mund të thënë. Kështu që rezultati ka më kanë shumë interesant. Dhe ajo që mund të më thonë është që të tana partitë mundohen të përfshijë dhe Höyre, pa dyshim ku unë jam pjesë e Höyres, mundohen me bin banorët e Oslos që edhe pa dyshim të gjithë Norvegjisë, në tana komunat përkatëse, që ato janë zgjedhja duhun. Ndërkohë që historia difton që partitë të reja krijohen në bazë situatave të ndryshme revoltuese, mund ta quajë të ndryshme, nuk dia mund të më thënë revoltuese, të bën me pyet partinë Miljö Partiet de Grønne, domethënë të majtit, jo të majtit, ambientalistat që është shumë majtas, ato mendojnë që kjo është padyshim zgjedhja më e mirë, që ne me mendu për ambientin, me pyet krahin tjetër mendon ndryshe, dhe ajo që është interesante që vlen me u theksua që pavarësisht bindjeve të partive, se cila parti ba me pyet, pa përjashtim thotë që ne mendojmë që kjo është më e mirë për komunitetin. Dhe kjo ka rëndësi për mua domethënë me theksu. Të tana partitë në formën e vet mendojnë që ajo është zgjedhja më e mirë për komunitetin. Dhe se cili është rezultati gjithmonë është një vije mesme. Por ajo që ka rëndësi dhe është me marr pjesë. Duhet njerëz duhet padyshim qytetar duhet me marr pjesë në votime. Dhe mënyra më e mirë me thënë mendimin e vet, edhe mënyra më e mirë me shpresu me u dëgju
është tu votu. Në momentin që njerëz zgjallen mos me votu, atëherë ato faktikisht kanë humbë të drejtën edhe me fol, edhe duhen me nënshtru vendimeve që merren nga një pjesë që ka votu. Kështu që unë i baj thirrje të tanëve atyre që janë dëgjojnë, dalni votoni. Jepjani votën atyre që ju mendoni ose besoni që ju përfaqësojnë ju në formën më të mirë. Por vetëm mos rrini pa votu. Votoni, mos rrini pa votu, sepse mos pjesëmarrja në votime është në gjanat, domethënë ne hekim drejt për një mundësie që kena në vlerat themelore që ka shoqëria demokratike. Dhe për më shumë i baj thirrje tonë shqiptarëve, unë si kandidat shqiptar që jam do isha shumë mirë se atyre që i votojnë një shqiptar në Këshillin Bashkiak, ajo bëhet të vu një kryst ose të vu një x të emri, edhe unë kam Buja Shala është by del Allna numri 7. Ama mundësia për me votu këtë rrallë është ma madhe sepse në zgjedhjet parlamentare, sepse në këto zgjedhje e kanë të drejtën me votu përveç atyre që janë nën shtetas norvegjez, edhe ato që kanë permanent opostilatëlse ose ato që kanë antarë që janë banor që janë antarë të Bashkimit Evropian, ato kanë drejt. Vetëm ato që kanë leje qëndrimit një vjeçare nuk kanë të drejt, kurse gjithë tjerët kanë drejt. Nga mosha 18-qare. Nga mosha 18 pa dyshim. Edhe kjo ka rëndësi, më thënë, dhe unë i them bëj thirrje tanëve që merrni pjesë në zgjedhje, votoni. Zgjedhja është alternativë që ju përfaqëson më mirë. Dhe në momentin që keni zgjedhur alternativën që ju përfaqëson më mirë, dhe nëse alternativë që me kanë hëjre, atëherë keni mundësi të votuar një shqiptar, sepse votat personale ndihmojnë shumë në përfaqësimin në Këshillin Bashkiak. Është më rëndësi, për shembull ata se ne kemi bujarin këtu, e kemi Farukun në Sandes, e kemi edhe Caka nga SV në Holmlia, po mdoket në bydel tjetër, pjesë tjetër të Ostos. Ka shqiptar plot që marrin pjesë, mirë po tash momentalisht e kemi pas Farukun, Musafir do ta kemi prap ma me mene përmes telefonit, se tash është shumë i zanë me kampanje, edhe bujarin kemi këtu. Është më rëndësi pra që dilni të votoni për ata, për çat program qasoj partisë që të pëlqen më shumë, të është më rëndësi shumë mas pari, e pastaj normal që e mendon atë alternativën tjetër. Është më rëndësi që kjo ditë është që tha bujari, nëse don me ndru diçka, nëse don me bo diçka, është vota. Po kur voton atëherë ki drejt edhe me diskutu edhe me debatu dhe gjithë ato. Po nuk dolen votime ose thush aq se s'ka lidhje se nuk është për neve kjo jo. Është shumë gabim. Domethënë kjo është për ty e për mua, për ata që kanë drejt me votu po foli, është shumë e rëndësishme. Me dojmë votu për shembull me jep atë votën për çato që mendon ti, çysh e kishe ndru ti, çysh kishe mendu ti për shembull çaj plan programi i partisë që të përshtatet ty më së miri. Ajo është shumë e rëndësishme. Po bojar për shembull ata kur e përmendet ti pjesën e Allnës të Ostos, ata që janë në Oslo, a mundën marrë ata me votu atje te pjesa apo ato banor të Oslos, kur ato që banor të bydels Allna, ku faktikisht mund me thënë që ka një pjesë të madhe, ka shumë shqiptarë që banojnë te kjo. Se kjo ka për Bjerke domon deri në Vestli. Allna ka nga Bjerke, Vestli, Trosterud, Tvete, Ammerud, kap Linderud, kap Uppsal, Lambertseter, Krejt që aty është Nordvest, pjesën veri perëndimore. Østensjø, pjesa Ryen, këtë pjesën po thujë është bydeli më i madh në Oslo, dhe pjesa më e madhe shqiptarëve janë atë pjesë. Në këtë zonë që na banojnë, dhe një bydel normal nuk nevoja për vota është për me nxjerrje përfaqësues, nuk duhen shumë vota, mjafton thjesht me kanë enkelte stemmer, që janë pa shumë stemmer që jepen. Por ajo që ka rëndësi është në fundit është pjesëmarrja. Pa dyshim se cili politikan ashtu si unë futet në garë për me u zgjidh, edhe se cili do japin argumentat e vet për me u zgjidh, por në fundit kjo është një dëshirë personale, dhe unë e kam thënë gjithmonë, edhe them që ne shqiptarët jena shumë të mirë me bë politikë në tavolina në kafe, por nuk jena shumë të mirë me i vu njerëz aty ku për i mend merren vendimet.
Domethënë ne kena mundësinë me fut personin përfaqësuesin ton në bashki, në parlament dhe zgjedhim mos me fut njerëz në bashki ose në parlament duke mos marrë pjesë për me dhënë votën dhe nga ana tjetër rrinë për kafe dhe diskutojmë se mos harro, vlen për më theksu fakti që komuniteti shqiptar në Norvegji është në komunitetet të cilët nuk votojnë. Janë më pasiv. Janë më pasiv dhe kjo është domethënë ka shumë rëndësi më thonë. Këtu nuk janë të thonë për një grup votuesish të cilët votojnë majtas dhe në rastin konkret unë du që ato me votu djathtas. Këtu janë të folë pjesa më e madhe e shqiptarëve, 86% nuk votojnë. Dhe përderisa ato nuk votojnë, atëherë për ta ato të paktën me këtë gjë ato diftojnë që aty nuk i intereson. As majtas, as djathtas. Dhe në momentin që na kena një alternativë, dhe kjo alternativë në rastin konkret është hejre, atëherë të paktën unë i kisha bërë thjesht që njerëz me vlerësu këtë gjë. Edhe unë mendoj që ato njerëz që nuk votojnë dhe nuk kanë nuk kanë pas arsye për me votu, po e quaj nuk kanë pas arsye në Rthojza, sot në Oslo e kanë me Farukun që është një mik jemi shumë i mirë në Sandnes e kanë. Edhe unë them që ne shqiptarë që jena të angazhuar në politikë, pavarësisht kahjes politike, unë shpresoj që në të paktën jena një arsye për ato që nuk dojmë me votu për me marrë pjesë, për me angazhu. O shumë e rëndësi, do me thonë kjo pjesa edhe ose votime, sidomos kur je edhe qytetar edhe në shtetas norvegjes, punon edhe çdo ditë, do me thonë sakrifikon edhe sfidat ndryshme, është ajo pjesa për shembull ku ki dëshirë, sepse edhe nëse nuk e përcjell politikën, më me menja që bosh shumë nervoz për shumë sene, që i kanë për shembull qeveria ose kush është në qeveri, që i ndrojnë për shembull që ky rasti tash që është i bumave që janë përmi se 50 buma në Oslo dhe rrethin, kjo është për shembull diçka e papërshkrueshme, edhe që halo kërkush s'e kupton çyshe pse, e tash është për shembull koha është edhe u kriju domethënë partia e bumave, ku ata e kanë vetëm një qëllim, do me thonë nëse i vet ata se a me qpu për shembull halo me lyp naftë se jo, a i s'din mu të përgjegj, sepse nuk e kanë programin e gjerë, e kanë vetëm një pikë. Ajo që unë du mi thonë në gjuzët tonë, është që politika funksionon si mas një formulet matematike shumë thjesht. Shumica fiton. 51% drejton. 49% votat. Votimi drejton domethënë atë parti. Dhe ajo që ka rëndësi me thënë është për sa i përket bumave në Oslo, Miljö Partiet De Grønne, që është partia ambientaliste dhe ka një ndikim shumë të madh në Oslo. Unë mund të me thënë që ato kanë kënë një parti e cila kanë kënë përveç se me fat, por mos pjesëmarrja e tjerëve në votime, aty ne ka dhënë edhe më shumë forcë, sepse me pa përqindjen e votave që kanë marrë ato kanë marrë një përqindjen, mos gabojmë, në zgjedhjet e kaluara ishte diku te 3-4%, mjafton me pas aq sa me bë shumicën. Dhe në një situatë ku ty duhen 2 ose 3% për me bë 51%, ti automatikisht ke shumë forcë. Sepse sikur në teori Miljö Partiet De Grønne thotë që okay, nuk du me marr pjesë në bisedime me Arbeiderpartiet e tjetër, atë automatikisht pushteti shkon te djathtas. Dhe politika duhet me pranu është për atë që është që politika është kompromis. Dhe Arbeiderpartiet ka bërë shumë kompromise, si edhe ka thonë, okay, ne bashkëpunojmë, edhe pse ato kanë 3%, ne japim pushtet, dhe e njëjta gjë ka ndodhur në krahin tjetër, domethënë që për mungesë kompromisesh nuk kanë pasur. Na mundën me thonë njëjtë gjë, po dash me tërheq politikën shqiptare, e njëjta gjë që ose e mani mend edhe në Shqipëri në kohën e Ilir Metës së Sali Berisht, me 4 deputet, vetëm për efekt numrash, pala tjetër do të me majtë pushtetin, me 4 deputet mori gjysmën e qeverisë. Kjo është politika. E njëjta gjë ndodh këtu. 6% ka MDG dhe me 6%
ban në Oslo pak a shumë çaka qef. Edhe ka bo, normal. Për shembull, ashtu e ki parkinge nuk ki për shembull si përpara, s'mundesh me lur makinën, e gjëra ndryshme. Ajo që ka rëndësi për mua me thonë është pavarësisht se unë jam djathtas, unë nuk ka rëndësi për mua me kanë qartë që unë nuk e gjykoj politikën e tyne sepse është zgjedhja e tyne. Unë thjesht provoj me thonë efekti edhe mënyra si funksionon sistemi. Dhe do të thonë që sikur njerëzit me vazhdu mos me votu, vetëm thjesht mos me marr pjesë, nuk do na marr pjesë, ju automatikisht krahi tjetër që ndoshta nuk e keni për simpati, ju automatikisht me mos pjesëmarrje ju jepni forcë. Kështu është matematika. Unë kisha pas dëshirë që bujarit t'i prashtoj një pyetje, gjithashtu besoj që edhe vetë dëgjuesit tanë janë kurreshtar. Bujar, çdo parti politike, pa më parasysh janë zgjedhje parlamentare apo lokale, i përgatisin platformat e tyre politike apo programin e tyre politik. Partia juaj, partia e djathtë apo partia hëjre, çka ofron? Nuk kërkoj tash ta zbatosh gjithë për dëgjuesve për ne programin, po diçka më konkrete që në realitet bie ndesh me udhëtësi deri tanishme, për shembull partive të majta su kjo që ambientalistëve, apo edhe kjo tani e krijuar e parti nga shoqata, ajo aleanca dhe kjo për e taksa paguzve najtil bum, jatil milja apo si ishte. Në diçka më konkrete në zgjedhjet lokale temat janë kryesisht tema lokale që nuk kanë impakt në nivelin kombëtar, por në nivelin lokal. Dy pikat kryesore që ka hëjre për Oslon janë disa taman janë 3-4, po përmend janë 2-3 që janë më kryesore. Kryesori është për sa i përket transportit publik, ku propozimi i hëjres për me shtu edhe një teban, edhe një tunel në Oslo është ndryshe nga ai i Krahut Majt, Arbeiderparti, dhe këtu është një gjëna shumë mundena me diskutu. Dikush herë thotë që duhet bëjmë një teban që ka rënë nga Kalbarner, Bishlet, Grünerløkka, edhe kështu në vazhdim. Ndërkohë që Arbeiderparti ka një një trase tjetër, ka shumë mendime kësaj, kjo është e para. E dyta është financimi i bumave. Herë thotë nuk thotë që do t'i hekim bumat, se ka shumë rëndësi me i thonë që edhe pse mund të ndryshojnë politika, nuk ndryshojnë gjanat tak fak, sepse është bërë një proces, por ato janë të gatshëm me diskutu mënyrën si është financu kjo gjë, dhe ndoshta me ndryshu bumet, me ndryshu sistemin, gjithmonë në drejtimin me i ul drejtim të heqjes, me ndryshu financimin e rrugëve. Një pikë tjetër që është me shumë rëndësi është pika e shkollave, ku e majta Arbeiderparti don që sikur e kena ne sot kena mundësi me pas me zgjall shkollën ku do na me shku, e majta dën që mos me pas mundësi me zgjall shkollën, ti do shkosh te shkolla ku je, ndërkohë që hëjre thotë, ok, ti ke përparësi te shkolla ku je, por nëse ti do të me zgjall me shkollë, me shku një shkollë tjetër, mundesh me kërku aty, dhe nëse ka vend pse jo. Në këtë situatë, në këtë formë, herë lufton që banorët e Oslos me pas mundësi me zgjell, me i marrë vendimet e tyre vetë, që është e mirë se që është e keqe për ta. Ndërkohë që e majta punon që sa më shumë të jenë të rregullume prej bashkisë dhe njerëz më tepër të diftohet se sa të jepen alternativa. Por në vija trasha, transporti publik, bumat, impaktin ambient, që hëjre mendon që impaktin ambient nuk rregullohet domosdoshmërisht të vu buma, por mund të rregullohet në forma tjera. Për shembull, makina elektrike. Bani ti me pas më leverti me pas makinë elektrike se sa me pas makinë me naftë, po thojmë, ose makinë, po kjo s'do të thonë që vën bum. Tash nëse vën bum, për mendimin tim, vënia makinës me naftë dhe me benzinë, po i vunë makinës edhe elbil, pse po blej njerëz elbil, atëherë ma mirë blej diesel. Dhe këto janë gjërat kryesore të Oslo, se përveç kësaj është edhe situata që
Oslo si një qytet që fatkeqësisht shpesh herë përmendet si një qytet që është i ndomë në dy në linjën perëndim, me punu më shumë me bë Oslo një qytet. Por këto janë aspekte afatgjate të cilat dojnë shumë vite me ndryshu. Kurse këto pikat e para që i përmendon, mundësinë me zgjallë në shkolla. Në çfarë drejtimi do bëhet metroja, si do bëhet, si do jetë plani i qytetit për sa i përket transportit, për sa i përket bumave, janë gjëra që ti i bën brenda i vendos brenda një 4 vjeçarit. Ndërtimi i metros mund të hajnë shumë kohë, por zbatimi në momentin që u mor vendimi dhe u bë, ajo do ndërtohet. Ndërkohë që ju e shihni sa po erdhi ka Milje Partia Digrën në pushtet, brenda 4 vjetëve u vunen buma, u hoqën parkinget. Janë gjëra që legjislacioni edhe struktura e bashkisë e lejon që ndryshimet më bëj shumë shpejt dhe ti e prek. Ti sot në Oslo nuk ke parkimgje, nuk ke bume, ke gjëna. Për dikën është shumë mirë. Për dikën tjetër nuk është krejt mirë. Në rastin e Hëjrës, Hëjrë thotë që okay, ne e kuptojmë që ju doni me hek parkinget, por para se me hek një parking duhet më ofru një alternativë. Duhet kena një mundësi. Ku ta diu, nëse alternativa mund të ishte me pyet mu, okay, hiqi parkinget në Oslo, po të paktën jepi njerëzve një abone mondet skort falas, një herë në muaj, nuk kemi pagu për 12 muaj. Gjëra të tilla, incentiva, duhet me gjetë një vit mesme, sepse edhe problemi i ambientit nuk është një problem që mund të anashkalohet, është pa dyshim një problem i cili duhet mu zgjidh, por jo domosdoshmërisht çdo gjë në xhepin e qytetarëve. Me ja bë më të vështirë qytetarëve. Dhe këtu janë pikat kryesore që ka për Oslo si qytet. Dhe mos harrojmë se Oslo është qyteti më i madh në Norvegji dhe ka një specifik tjetër ndryshe prej qyteteve tjera. Kam një pyetje tjetër, Bujar. Tani ne ishim në pushime, u kthim nga vendlindja, shohim këtu punohet shumë në asfaltimin e rrugëve, ndriçimin, ceke diçka rreth shtimit të kolektivit apo metrove. Pasi që jam edhe unë një punonës në një firmë të shtetit këtu, na kanë ardhur oferta të ndryshme edhe nga kompanitë e autobusëve, sepse kanë shtuar domosdoshmë planet e udhëtimeve edhe më tepër, kështu që do të ketë udhëtime që nga ora 4 e mëngjesit deri në orët e hershme të mëngjesit prapë, domosdoshmë vetëm 2 orë pauzë do të ketë, 22 orë do të kenë udhëtime tani autobus. Ka të bëjë kjo me këtë zgjedhje tani, sepse ne gjithmonë kemi nga vetlinja domethënë që e bartmi atë, se kur të ofrohen zgjedhje, sidomos lokale, shtrohen asfaltet, rregullohen trotuaret, bëhen ndriçimi, mendoj sepse mua ashtu ma kapi. Çdo mbrëmje tani po mbillen rrugën nëpër Oslo sepse po shtrohet asfalt, janë rregulluar tunelet me ndriçim të ri, let ndriçim apo çka di, kështu që nuk mundem me thënë që është kjo, se domethënë këtë që i cekë është për sa i përket tuneleve, për shembull, mundem me thënë që edhe kjo është një gjë shumë interesante, është sepse rehabilitimi i tuneleve në Norvegji është një direktivë nga Bashkimi Evropian dhe vendi i parë që zgjidh me plotësu direktivën e Bashkimit Evropian, guess what, është një vend që nuk është anëtare e Bashkimit Evropian, Norvegjia. Dhe këta kanë vendosur që brenda 4-5 vjetëve do t'i rehabilitojnë tonë tunelet dhe pjesa më e madhe e tuneleve që janë në Oslo janë rehabilituar, është kamë pjesa tjetër. Kështu që kjo është një vazhdimsi. Për sa i përket asfaltit, kjo noll çdo verë, sepse është tipike që gjatë verës, domethënë asfalti para dimrit duhet me kanjeri edhe herë, por në këtë rast koincidon edhe me atë. Kurse kjo e orareve të autobusave, kjo është pjesë e politikës. Kjo është pjesë e politikës që bëhet nga bashkia, nga qeverisja lokale dhe pa dyshim ka impaktin politik. Edhe në Norvegji, si në vendlindje, ka një impakt në aktivitetin qytet para votimeve, por është një dimension krejt tjetër, por pa dyshim që aktiviteti politik është më i lartë, por nuk ka, domethënë pjesa më e madhe e aktiviteteve që bën bashkia në Oslo është pjesë e një plani që pavarësisht votimeve është mirë majtja, janë detyrime që janë gjithsesi. Edhe një tjetër pyetje. Sa komuna Partia Hëjre ka udhëheq deri tani, sa bashki? Me të thënë të drejtën, nuk është se kam numrin e sakt në kry, por këtë vit ka me kanë shumë interesante sepse janë bashku shumë komuna. Edhe kjo është një gjë që duhet mu vlerësu. Ka pas Norvegjia deri në zgjedhjet e kaluara ka pas 452 komuna. Këtë vit jena dikun te 370
plus minus. Dhe ka shumë komuna që janë bashku që kanë herë Arbeiderparti, sepse bashkimi i komunave nuk ka bërë mi baza partijake, por është bërë mi baza gjeografike. Këto dy bashki, këto dy komuna do bashkohen. Kështu që konstelacioni politik i zgjedhjeve të kaluara nuk mundet më marrë për bazë këtë rallë sepse është një situatë që ka ndikuar te njerëzit. Edhe kena më e pa dhe votimet kanë më diftu. Edhe pse edhe herë edhe Arbeiderparti kanë parimisht dakord për bashkimin e këtyre komunave, por normal ka situata lokale që ndryshojnë, që ndryshojnë edhe masën e zgjatëve, po njohurinë time në vija trasha është diku te 40 me 60%, domethënë rreth 40% janë komuna që janë herë, 60% janë të Arbeiderparti, numri në komunash, kurse për sa i përket popullsisë, komunat që ka herë janë komuna që zakonisht kanë numër më të madh popullsie, kurse komunat që janë majtas janë të Arbeiderparti janë komuna që kanë sipërfaqe më të mëdha gjeografike, dhe të dyja kanë rëndësi njësoj. Njëra ka rëndësi për numrin e popullsisë, tjetra ka rëndësi për gjeografinë, për industrinë ku prodhohet, në komuna ku ka naft, ka peshk, domosdoshmërisht nuk ka shumë njerëz, por është pjesë shumë e rëndësishme e Norvegjisë, dhe të dyja kanë gjendjen peshk. Po kjo është shumë e rëndësishme ditë për sidomos për ata votuesit, për shembull se kur të votojnë, tash po foli për Oslo, edhe mos e kemi bujorin, është me rëndësi ditë për shembull se çka të intereson ty më shumë ti, ose çka kishe pas shef ti me ndru diçka në komunë këtu, tash është mundësia për shembull shku me votu aty. Lexoja programin dhe këshire gjitha ato është shumë interesant, por masi jena shqiptar, tash ju e dini çu shpunojnë na shqiptar për shembull te njëri tjetri. Për me bo diçka, bollosh më shumë me pini kafe për shembull me bujarin aty, edhe me bo një selfie, një fotografi aty është boll për shembull nëse vjen deri te ajo aty. Për ndryshe atëre dihet se premtën tjetër do ta kemi musafir Cecilie, çu ka emrin ajo? Qysh ta? Nuk më kujtohet tani saktë. Cecilie, ajo është domethënë numër 2 i partisë FBN, a kjo është ashtu? Do të jetë në musafir në Radio Lindje, ajo është e partisë të Bumave, dhe ajo na tregon për shembull se pse me votuna për ato, për partinë e asajna, është kështu që çdo të premtë do ta kemi nga një ose dy nga partitë ndryshme ku na tregojnë norvegjez normal, edhe shqiptar, mirë po edhe norvegjez do të na tregojnë për shembull pse me votuna për ata. Edhe ajo vjen premtën tjetër edhe do të bashkëbisedojmë këtu. Është më rëndësi për atë të dim pse me votu për shembull për partinë e Bumave. Nëse ajo i hek Bumat, atëre a mundën për shembull makinat elektrike me kushtu mos po kushtojnë më shtrejt. Ose mos po strajtohen. E tash nëse ka shumë Buma, ndoshta bujari e jep një shaj atje që makinat elektrike për shembull me qenë edhe më lirë se që janë sot, që me pas mundësi me ndru për shembull me mujt me vazhdu ato. E kjo vlen jo veç për makinë personale për shembull që kemi ne, por shumica e shqiptarëve që kanë firma, ju duhet makinat për shembull se ata i kanë livritin edhe shkojnë poshtë nalt punojnë me ato, nuk i kanë elektrike, i kanë jo dizel, jo benzinë për shembull për meble elektrike kushton pak pare, mirë po është mundësia tash për shembull që me bë diçka në far ndrimi. Kjo është vetëm një shembull. Domethënë nuk po ta imponoj as nuk po tregoj, kjo është një shembull për shembull çka mundet me ndru ose çka mundet me bë për shembull një parti tjetër. Në këtë rast është bujari këtu për shembull çfarë mundet me ndiku kur bëhen mbledhjet ose zgjedhjet e gjitha ato. Bujar ata që dojnë me votu nuk s'ka nevojë me prit për shembull deri në 9 shtator. Ata mundën me votu edhe nesër, edhe dilën. Ata mundën me votu edhe nesër në bydel, domthonë kudo ku të jetë në Tveta Center, në Bryn Center, Østensjø Center, Lambertseter Center, kudo ka kontajnera që janë dhoma për votim para prak dhe mundën me dhanë votën e tyre dhe unë i bëj thirrje të gjithëve që delni votoni edhe jepni votën atyre që ju mendoni
që u përfaqësojnë më mirë dhe pjesëmarrja në votime është padyshim gjëja më e mirë që mundin të bëj. Gjithë kandidat, gjitha partitë kanë me bërë çmos me ju mush mendën me votu për ta për arsyet e tyre. Ju duhet me votu duke u bazuar te që ju mendoni që është më e mira për ju edhe për fëmijët tuaj, për familjet tuaja. Por një gjë është e sigurt, duke mos votu ju keni hek dorë për dresë themelore që është e ndërtuar me shoqënia jonë dhe duhet me marr pjesë. Mandaj se politika duhet ta kuptojmë ose të jena të qartë që politika është rezultati i një kompromisit. Dhe ajo që noll shpeshherë është që nuk e kena gjithmonë mundësinë me pa një politikë të pastër nga një parti e vetme, sepse shpeshherë kërkohen kompromise me parti të ndryshme dhe kjo bën që gjithmonë më gjen një vije mesme, por thirrja ime është delni votoni, se duke dalë duke votu ju keni bërë të dyrën tuaj qytetare. Është shumë e rëndësishme, pra do të thonë mundësinë e keni prej nesër çdo ditë deri me datën 9, për shembull, nëse ki dëshirë me prit datën ceremoniale është edhe ajo e mundshme, mirë po ki mundësi për shembull aty ku je te qendrat zejtare ose te shkollat ndryshme në për vende ndryshme në për qytet gjithku në kohë për shembull, ki drejt me votu. Një informacion thjesht me demonstru ose më saktë që na shqiptar bashkëpunojmë me një tjetrin, për mikut tem Faruk Brahimi që është kandidat për Arbeiderpartia atje, më shkruan të bujarthet AP Arbeiderpartia ka 163 urfëret, kryetar bashkie, kurse Hejre ka 93. Pak a shumë aty ku folon, 40-60. Edhe unë prit që në realitet më jepsh një shpjegim rreth Oslos sepse më herët ti vetëm se e ceke, se si erdhi këto partia ambientaliste dhe kapi Oslon, dhe duke qenë Oslo bastion i partisë. Edhe kjo është padyshim një ndër luftat kryesore në këtë po që lufta, në betejat kryesore në këtë zgjedhje, është me marr Oslon, për herën padyshim me marr Oslon, edhe prioriteti numër 2 është Bergeni. Dy qytetet domethënë që janë është më tepër simbolika, por padyshim edhe një ndër shtyllat e partive. Do shpresoj është një luftë e fortë, është një luftë e fortë sepse shumë gjëra kanë ndodhur, shumë gjëra kanë ndryshuar. Dhe asgjë nuk është e thënë, por padyshim dëshira është e madhe dhe të dy kampet, si majtas dhe djathtas punojnë për me fitu zgjedhjet, ama vlen më theksu fakti që ajo parti që merr Oslon edhe për më shumë, sikur të jetë e njëjta parti që merr edhe Bergenin, ka ndikim politik, ka shumë ndikim politik dhe do luftohet shumë për këto dy qytete. Edhe Hejre padyshim që do bëjnë këtë gjë për mi drejtu këto dy qytete. Mirë, tash mbetet edhe ta i përcelim edhe shikojmë për shembull ku ne thamë pak më herët javën tjetër na tregon Cecilie për FNB, domethënë partia e FNB-s, pse më votu për ata, është norvegjesht, është mirë për ata dëgjoni edhe ta komentoni nëse keni dëshirë në Facebook, masi është musafiri këtu edhe mundi me komentuar aty diçka. Ne edhe përgatitemi prapë për 7 shtatorin, mos harrojmë prap javën tjetër do të kemi musafir njërin prej që do të jetë si organizator, që do të ketë një detyrë për shembull atje me atë ditë ku do të bisedojmë edhe të shpalosim më shumë programin e shtatorit. Është shumë me rëndësi. Stempla është gati, pra është aprovuar edhe dërguar. Ajo do të jetë simboli i ditës së shtatorit dhe viteve tjera. Kështu që disa sendeve që kanë filluar të rregullohen, janë të shku mirë. Ne jemi këtu për pushimeve, ajo është edhe shumë e rëndësishme. Tash do të informojmë, do të gjejmë shumë edhe institucione, edhe shqiptar, edhe individ me suksese pro ku do t'i paraqesim këtu tek Radio Lindja për me na inspiru neve dhe gjithë shqiptarët e sidomos të reja. Edhe e jona është pra që këtyre ditëve të mendoni ata që kanë dëshirë me kontribu ekonomikisht, po them një herë, pastaj në mënyra tjera për ditën e shqiptarëve, lirisht sa më shpejt për kontaktoni me organizatorët, pastaj
lexoni këto programe Partia OK keni në web faqet e tyre, pra gjithë ku janë, çka të pëlqen ty më shumë ti, që më shumë me votu, mundesh me votu nesër, mas nesër çdo ditë, janë të hapura pra, edhe në mënyrë digjitale më duket mundesh me votu, edhe ajo është e hapur, kështu që keni bollë sende mu majt me këto gjatë këtyre jave, për shembull deri me 9, se me 9 shtator mundet mundru për shembull edhe mu buke diçka tjetër. Bumat mu hek nuk hekën, ato i keni të garantuar pra, sepse veç është punu kjo shumë vite, janë të instalune, janë në funksion. Gjithçka ka kushtuar lek. Gjithçka ka kushtuar lek për shembull. Edhe ajo informata që u hodh në gazetën më prestigjioze këtu në Norvegji VG për Dabin alush. Domethënë kushtoi shumë lek. Kushtoi shumë lek. Po ja tani po largohet Dabi. Tani po largohet Dabi, po kthehet e Femi. Pra domethënë ishte një fiasko i madh i Dabit, parë shumë të mëdha, dhe humbën shumë dëgjues radios më të mëdha norvegjeze për shembull prej ndërkohëse P4 shumë tjera. E tash rikthejmë prap e Femin, sepse nuk ekziston në botën tjetër. Si për shembull e bleni televizion që është 8K që ka dalë tash, edhe asnjë kanal nuk e ka transmetimin 8K, ose asnjë film nuk ekziston, asnjë reklam 8K, bile as 4K. Ajo është ajo, për shembull, po shkojmë përpara, mirë po tjerët nuk janë përpara. Aty është duhet me ecë me kohën. Ajo duhet me përshtat kohës. Unë preferoj nëse nuk ka ndihmë ekonomike, atëherë do t'i qesim 2 buma, do t'i vazhdojmë për shembull prej kësaj partisë që kanë dëshirë për buma, ta pyetëm Sisel, a mund ambientalistët. Ti qesëm të shtatori për shembull, nëse vini aty, ajo nuk vlen për makina, po për njerëz. Kur hini aty për shembull që bilem ju kap që aty çaj bumi, ti bojmë këto pagesa, ti rregullojmë që mos mesim borx. Për ndryshe ndihmoni, kontribuoni në çdo mënyrë. Të hapun janë organizatorët, pritet pra që sa më shumë kontribuojnë, sidomos ekonomikisht është shumë e rëndësishme, pra mos ta ndalim për shkak të pareve, mos ta ndalim këtë traditë për shkak i organizimit. Le të vazhdon kjo, dhe pastaj vitin tjetër mund me qenë ti ai që je pjesëmarrës ose je organizator. Kjo është shumë e rëndësishme. Këtu unë përfundoj emisionin edhe për sonte me Bujarin, edhe me Metushin, edhe me gjithë juve që ishit sonte me ne, kënaqësi e madhe pra. Unë mbani kishim njerëz pra prej Shqipërisë, prej Kosovës, një nga një me emër, po faleminderit shumë. Ne ju përshëndesim gjithëve. Javën tjetër domethënë kemi prap temën me 7 shtatorin edhe 9 shtatorin, dhe çdo javë deri në ditën e zgjedhjes do ta kemi nga 1 ose 2 nga partitë ndryshme. Politikan do të bashkëbisedojmë, edhe do të kemi nga 1 që do të merr pjesë në organizimin e 7 shtatorit, pra që na shpaloj plan programin e individit ose të organizatës që do të merr pjesë aty. Unë ju përshëndes kështu të buja faleminderit shumë që sonte me ne. Kënaqësi, ne jemi normal gjithmonë pas shpinës aty dhe jemi mbështetës 100%. Edhe ne lexoj pra informatën për ata që kanë dëshirë para se me përfundu emisionin, nëse ki dëshirë me punu ose s'ki punë, atëherë mundësia për punësim në Oslo Akershus, kërkon punëtor në kompaninë Ylen Saker, është teknik dhe servis. Kërkesa nga punëdhënësi të jeni të motivuar, ambiciozë, ta dini gjuhën, dhe kompania normal ofron trajnimin, makinën, telefonet tjera, gjitha ato. Telefoni sa më shpejt pro 9309 9589 9309 të administratori, edhe kontaktojnë aty, përgatitni CV-n edhe të hanën jenë punë. Ajo është më e mira, nëse ki dëshirë, për shembull, se ka puna ndryshme në këtë kompani, ka puna teknike, ka puna ndryshme, pra mos hezitoni, kërkoni punë sa më shpejt, pse jo, masi kemi të tjerë. Derisa e bëjmë këtë reklam në gjuhën shqipe, do të thotë që edhe pronari i kësaj kompanie shqiptar, kështu që mos hezitoni, kontaktoni, mund të flisni shqip me pronarin, por se në punë do të flitet norvegjisht. Normal. Atëherë kështu erdhëm deri te fundi i kësaj të premtës këtu, kështu që javën tjetër jemi në full action, domethënë me shkolla, fillimin e shkollave, fillimin e këstëve të parë të krediteve që i kemi, edhe gjitha ato që na takojnë, kështu që deri premtën tjetër shqiptar kudo që jeni, natën e mirë. Shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër, Radio Rilinja.